Rakatak, rakatak sa honi non, rakatak tepsia. Rakatak sa honi tak, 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 rakatak tepsia. Qikat e Prishtinës non, po shkojnë te Gërmia. Qikat e Prishtinës non, po shkojnë te Prishtina. Rakatak, tak. Që, që, çka e ka po këto bil? Una, po a ka qa? A përzon gruja prej shpije, E nuk um dha kaftjall hiç, dola me hongër naj kaqë. Ti lec ka po shkon? Ja, unë kërkon, ja, unë kërkon, o da vesh, ashtu e. Po, ka je ka shkon ti, masi t'pas ka përzon gruja bre? Edhe unë kërkon, valla. Kërkon, a? Po, masi kërkon, hajde ti me mu kësajt, ma këput, ma shkurt, hajde me mu. Ai, që, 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 që. Lec, dhe dyta. Apo do kaqa? Le bre kaqa, po, kërë grunë tone, ata kanë trajnu këta të hujta, ti vetë e ke, po du me hu. Valla s'di lec. Nuk din, a? Ja valla duhet me dit, duhet... Që, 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 që. Ej! Që e ka bënë maracim këtu? Po pse kryt nalt? Po ho ka qa lec. A dhe ty ka përzon gruja prej shpia? Ja, ja, ja. Ja, unë e kam grun e urt. Ja, mu, ja. Gruja e më është sikur delme, delme e gjallë, veç han llullatet dhe bum bjen flen. Ja, a di, a di çfarë delme? Delme e urtë tash. Me, me, tu e lmu, tu e lmu, tu e lmu, fër, fër, veç një herë bën. Me, tët. E zë gjumi, ja. Këtë katuni bën be në krye delme stem. Gru stem, po të me thonë. E maracim. Me të kallzune ty çfarë gruje të shtirë kom, po e ditë që tranohesh krejt. Po kjo jam jo tigresh, bre, luanesh o jam jo. A di, kur, kur të ne më të hungër tim, më të bojshim, e të bra, dhe lpihet vetë me veti, e lpihet ti katër herë n'ditë e cim, e di që të më të hungër, si bukën me sheqer cim. Po e të shtrit, kjo nuk është sikur e jotja kofshë shtëpioke, kjo jam jo është e egër cim, e egër cim, në qere si të shë, të kallzon, të thonë. Haj me detaj, Allah, Allah. Po t'ja për sheve cim, a për që më ka bo ropital, qysh i veshi teshat e reja, e kretë me shkyn, me hanë cim, më ha me gjithë tesha, se qysh më ka bo, ropital qysh të më ka lonë, qkundëll cim. Mos na provo zot me kësi taksiroti, haj zot runa. E ti Eran, ti a je i martum bre bac? Una, po po, bile rast, tri herë me një gru. A ki naj farë gruja, jo? A e ki të shtirë hiç bre? Valla edhe jemja është qashtu si gratë e juja, një farë gjonje e gjallë, Po s'po më vjen nër men emnin që ka. Ba, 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 lene pa është zotë këto muhabete të grave, lene, ba, apo ja si me mua. Ku lec? Kërkon. Kërkon? E. A, ja, për kërkon i parë jam. E, e, pri, pro. Po, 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 i men. Hajde. Po, vallua, këna më knot. Kur tham kërkon, kërkon. Këna më knot. Po, që të rrëshë, pa të... Ma, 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 se në morën qofë. Ke shkel në minë të okupatorit. Penja, që kjo është? Rejta të tim! Mos ha! Mos më tët! Na morën qof. Ka dole tim. Mos luj! Oh. Ka dole se më në qof edhe mu. Qa ashtu? Ti bel? S'ka më fol mo. Jena në rrezik. Po pasha zotin, penja. Po bre vallohe. Lec. O vallohe penja. O lec. Mos livrit Mos livrit se na morën qof. O, unë s'jam tu livrit o hajvan, po ti mos livrit, oh mak! Shuj, bre budall, shuj! Zgat e kryt këqyra për s'ledën ajo, këqyre. A pasha zotin kur heq, le të këqyre ti, këqyre se nuk u zaj. Ja. Si, si, mos e këqyre. Jo, bre s'pe këqyri. Këqyre ti le. Këqyre, marë po thëmë, po këqyre se nuk të ha syt, jo. Ja, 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 le nuk u zaj me po. Me po vaki, me po, që është mirë, le s'mu më që shpirti, e mina ta ne fletën, e mu e copat gullavo, na për tela telefonit a e nana. O, po, po, ti, mos e këqyr, mos e këqyr. Le të këqyre ti pash zotin. Një, që pe këqyri one, që mos levret ti, mos levret, hiç mos levret. Eh, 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 gjeli sytë, bogël këka. Për i me leta? Për ne me aci, për i me valohe, që, vetë e poshë. Lec që më shliruve, se pasha zotin lec, ke ty më qu shpirti lec. E, tashti unë e këqyri këto. Shka është kjo? Bogël, a? Pa nale ta këqyri. Po ku e hongër dreqi e bash zateta në tase? Kadal! A, Beld, shka po thuti? Kujdes. Pa nale, nale, op, a? Let, pasha zotin mu, nuk po më duket që është bogël. Bogël, bre budall, as pe sheh, që? Nalu, mos gabo me prek, se po më duket që kjo është minë e plastikës. E sa që e le mshel sytë let, na bon shkrum tym hi. Po ku pe di bre ti që të bon pluhun e hi? E kom msu gjatë luftës, leco. Po ti gjatë luftës ke nejt në mburë e more cim. Unë aty vetë kom po, po çka di ti, çka është mina bre cim? O leco, më ka kallzu djali tezës, o kon ardh prej Amerike me luftu këtu kundër okupatorit. E ai tani më ka kallzu për mina. Hajde more mos kallzo pralla, po heqe komën pej bogle. Lec, mos bo hajgare. Hajde qe, hajde preke veti. Hajde, preke, kqyre, a është bogël, a është minë e plastikës. Preke ti i pari, hajde. Jo, bre cim, unë e kom të mësum i prek boglet me dorë. Jo, çfarë? Lec preke i pari, se pasha zotin, e hjeki komën pej bogle, e mina na çon para dyje, e mos thuj tanej, ti ki faj, jo unë, jo ti kush, që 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 cofën para vokti. Kadal cim, mos e vrit. Se pe preki, kadale, veç mos e vriti. Se, se. Po më duket, bogël kaka. Që po më duket, hajvani? Qoja po më duket, po më duket. Lec, mos bëj hajgare. Po kallzom drejt. A është bogël, a është minë për hajvan? Po kadal bre cim, se edhe mu më kanë zonë, farë gripi mu kanë më të hundë, që po dolla. Gripi? E, e, se, mere erti. Bere ti marrë. E, e, ha? Pasha zotin po më duket si, edhe mu po më duket si bogël. Qyre bogël? A je ti budall? Bogël, s'bogël, tu hajgare po bëna, a të që mas me konë bogël, na vo, shkojna, të tu përpjetë. E, po këqyre mirë, mirë këqyre. Mirë dhe tjerë, mirë. Pa nale bre të kqyri. Pasha zotin lec. Era pi vjen veç. S'jam bash i sigurt lec. Kadal cim. Kërkue njëherë. Qysh me kërkue? Bogle me kërku hajvana. Çka po menon si jam unë bre, a? Minën kërkue, ma mirë kërkue minën, se mina me bo më të kërku ty. Lec, provue, provue ti se ja ki ma zanot mishti të rrit gjithkun. Ti je ma thisën, ho, provue. Ej, cim, ti a pazar po bo me mua, hajgare po bo me mua, jo të jona, nga që po të thamë, ej. O Bil, a pe provon ti Bil, ho, kërkue. Jo, jo, unë nuk guxoj. Oj, mu ha pa Që Bil ba iki, nga që po të thamë cim. Provue se pasha zotin, ika dhe unë e të lash gjithë ditën e gjithë notën me nejtë me komë i bume. Nalu, ka dal, ka dal, ka dal, ka dal se pe provoj, ka dal. Provue, bro. Les, bogël është. A je sigurt cim që jo bogël? Që je sigurt? Bogël është, les, që? A për kërkojnë ti pak, ho, kërkue, hajde. Nalu cim, e kërkoj unë tamën për cim, se ty nuk të besoj vallohe, ej! Mm. E budalla e tru. Bogël këka. Çue komën? Çue komën për dhe pëstot? Çue komën? Bogël është. Se? Çue bre? Nal, nal. Çue bre? Hop! Se? E budalla. E lec bre. Që? Po lec, qyre. A për që ma mirë që e kërkum. Edhe ti edhe unë. Se me bo vaki, mos me pas kërku, e me kon minë, se të shumë në havo atje. Po, E, lec. Po, hajde lec, po, hajde. Ngo, jo, jo, jo me priti tash, se apet ki me shkel të të naj bogël. Unë e kom me priti. Jo, ti veç mas meje. Ani lec, ani. A me pështu pështu në kësi jo. Ja, ja, për se? Duhet bre ti, një herë po vaki, një herë po vaki ti, pa, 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 tash.